Caio. Sot do të utaj për në New York, ku është thirrur një mbledhje apo seans urgjente në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Kosovën, pas themelimit të ushtrisë së Kosovës. Ajo që dua të theksoj para juve dhe gjithë qytetarëve të vendit është kjo. Vendimi i institucioneve të Republikës së Kosovës për themelimin e ushtrisë së Kosovës është një vendim historik, drejt, në përputhshmëri me vullnetin e qytetarëve të Kosovës, të gjitha etnive, në përputhshmëri të plot me mandatin kushtetues dhe ligjor. Ka qenë një ditë mrekullueshme, me një votim pothuajse unanim në Kuvendin e Republikës së Kosovës, votimi prej më unanimëve pas shpalljes së pavarësisë së vendit. Vendimi i Kuvendit e Kosovës për themelimin e ushtrisë ka bashkuar gjithë njerëzit e Kosovë, pa dallim etnik, ka bashkuar spektrin politik, gjithashtu pa dallim etnik. Ndihem shumë mirë që ushtria e Kosovës me luar pas punës dhe angazhimeve të mëdha që kemi bërë së bashku me partnerët ndërkombëtar për rritjen e profesionalizimit të tyre, arritjes dhe krijimit të standardeve më moderne sipas standardeve të NATO-s për gjithë ato vajza dhe djemë të Kosovës, ushtar, oficer, nën oficer. Prandaj, e theksoj se edhe pjesëmarrja e komuniteteve në ushtrinë e Kosovës është një vlerë shtuar shumë e çmueshme për vendin, shoqërinë dhe ushtrinë tonë. Kemi rreth 10% të përfshirë komunitete jo shqiptare. Është një ushtri multietnike, rreth 5% të komuniteti sërb. Edhe në parakalimin apo në inspektimin që i kom bërë ushtarve, oficerve, nën oficerve, në kazermen e ushtrisë e Kosovës, kazermen kryesore, kam takuar pjesëtarë të komuniteteve të ndryshme, të cilët ndihen mirë dhe komod për t'i shërbyer vendit. Ushtria Kosovës do të prodhojë më tepër paqë, stabilitet. Kosovës do t'i kryej obligimet e veta në përputhshmëri me angazhimet kushtetuese dhe ligjore. Do të punojmë shumë për të implementuar gjithë hapat e nevojshëm për të filluar programet që do të çojnë drejt partneritetit për paqe dhe pastaj antarësimin e NATO. Më shoj të falenderoj gjithë qytetarët e Kosovës për besimin që kanë treguar dhe mbështetjen e tyre. Dhe t'ju uroj edhe një herë gjithë ushtarët, oficerët dhe nënoficerët për punën e tyre të mrekullueshme që po e bëjnë, duke marrë pjesë edhe nga gara të ndryshme në botë, për krah ushtrive me profesionale dhe me të fuqishme të botës, por duke fituar çmime që po na bëjnë krenar të
Kështu që themelimi i ushtrisë së Kosovës, pavarësisht nga diskutimi që do të ndodhë në Këshillin e Sigurimit, pavarësisht prej shqetësimeve të këtij apo atij individi apo shtetit caktuar, është një proces i pakthyeshëm përkundrazi, vetëm sa do të zhvillohet, do të shënojë progres dhe do të fuqizohet e profesionalizohet. Ushtria e Kosovës do të dërgon mesazhe më të mirë të mundshëm të tolerancës, të harmonisë për gjithë njerëzit. Gjithashtu, sot, paradite, kam takuar edhe qytetarë serb në lokalitetet e ndryshme të Kosovës, që ndihen mirë me vendimin e kuvendit Kosovës, e në të njëjtën kohë duan të shërbejnë forcimit e multietnicitetit në të gjitha institucionet e vendit. E theksoj, nëse Serbia është zemruar dhe shqetësuar me vendimin e institucioneve të vendit për themelimin e ushtrisë së Kosovës, serbët qytetarët e Kosovës ndihen rehat, komod dhe do të participojnë në institucionin edhe të ushtrisë së Kosovës ashtu siç janë edhe aktiv. Prandaj do të punoj me gjithë miqtë dhe partnerët ndërkombëtar të cilët dëshirojnë të falenderoj për mirëkuptimin dhe mbështetjen që e kanë treguar. Tani shteti ynë po konsolidohet, po forcohet, po e rrit rejtingun dhe respektin kudo në botë mbetet nga ne si institucionet e vendit të punojmë edhe më tepër për të përmbushur obligimet, agjendat dhe prioritetet që kemi para nesh. Gjithashtu më lejoni se pas themelimit, të theksoj se pas themelimit të ushtrisë, lajmi tjetër jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe i përgjegjësisë lartë kushtetuese ligjore, por edhe përgjegjësisë politike dhe kombëtare, dje ka qenë edhe votimi në kuvendin e Kosovës nga deputetët, qoftë pozit, qoftë opozit, të një rezolute dhe një ekipi sa më të gjerë politik, gjithë përfshirës, duke i krijuar mundësi edhe shoqëri civile për të përgatitur edhe më mirë për fazën finale të dialogut Kosovë-Serbi. Ky dialog do të jetë final me mundësi për marrëveshje të përhershme që do të rezultojë me njohjen reciproke Kosovë-Serbi, me fillimin e ndryshimit të rezolutës 1244 dhe antarësimit e Kosovës në organizatën e kombeve të bashkuara. Prandaj, edhe në këtë fazë, kam besim se vendimi i djeshëm i kuvendit, ajo ekip e gjerë politike dhe shoqëri civile, së bashku në koordinim pilot me barësit e institucionet të Republikës e Kosovës, në nëheqin e bashkimit evropian, mbështetjen e shtetëve të bashkuara të Amerikës dhe gjithë partnerve të tjerë, do t'ja dalim me sukses dhe do të përmbyllim njëherë për gjithmonë kapitullin e errët atë konfliktit që ka sjellur për masat të ushtrimit të gjenocidit nga Serbia në Kosovë, spastrimit etnik ndaj shqiptarëve, vrasjes së rreth 13.000 shqiptarëve civil, dhunimit rreth 20.000 grave shqiptare, rënimit të rreth 40% të infrastrukturës në Kosovë nga shteti i Serbisë, e që për fat keq ende nuk ka marrë përgjigjen e drejtësisë ndërkombëtare për këto përmasat e spastrimit etnik dhe gjenocidit të kryer nga shteti i Serbisë në Kosovë. Sidoqoftë jetë, ne duam që e kaluar të mbetet e kaluar, e respektuar dhe nderuar nga ona jonë, por të punojmë për të ardhmen, për normalizim plot të marrëdhënieve Kosovë-Serbi, mundësinë një pajtimi, njohje reciproke dhe antarësimit të Kosovës në OKB. Dialogu dhe negociatat janë mundësi për arritjen e marrëveshjes, ndërsa përpjekjet ose tentimi ose frika për të ulur në tavolinën e negociatave nën kupton mos përgatitje për Kosovën, që nuk guxojmë asnjë rrethante ndodh apo edhe pretendime për izolimin e Kosovës apo fajsimin e Kosovës nga të tjerë. Pra, Kosova ka bërë një sukses të jashtëzakonshëm në dy vitet e fundit, duke themeluar ushtrinë dhe duke ndërtuar konsensusin e gjerë politik dhe civil për dialog Kosovë-Serbi. Ju falenderoj shumë.